Do ta nisim me temën e parë. Do diskutojmë mbi çfarë po ndodh në Izrael. Ka pasur shumë lajme dhe përditësime dhe përgjatë kësaj fundjavë se Izraeli e ka nën kontroll rripin e Gazës. Ka patur sulme, ka patur një shtim të numrit të ushtarëve dhe ushtrisë së Izraelit në këtë zonë në mënyrë që ta ketë nën kontroll. Ministria e Shëndetësisë në Gazë, e cila është e udhëhequr nga Hamasi, ka thënë madje se numri i palestinezëve të vrarë që kur ka nisur lufta me Izraelin me datë 7 tetor ka kaluar shifrën prej 8.000 personave kundër ta në këtë 8.000. 3.300 ishin të mitur dhe mbi 2.000 gra të cilat janë vrarë. Ministria e Shëndetësisë në Gaza është pjesë e qeverisë që udhëhiqet nga Hamasi, por po ashtu përfshin mjek dhe shërbyes civil, të cilët nuk janë përfshirë me grupin. Sot do ndajmë një histori të re nga Izraeli. Do ndalemi te një personazh, te një punonjës ambulance, i cili është në krye të detyrës çdo ditë me turne më të gjata se sa zakonisht, për të ndihmuar të gjithë personat të cilët janë të dëmtuar për shkak të situatës së vështirë të rëndë e cila po ndodh në Izrael. Ai do na tregoj pak më shumë se çfarë është duke ndodhur, se si po e përjeton, ndoshta edhe për persona që ka hasur gjatë punës së tij dhe se sa e vështirë ka qenë kjo punë, jo vetëm për të, por për gjithë ekipin që ka punuar me të. Mirë. Kemi kënaqësinë që të kemi Rabi Jehuda Levi, i cili është punonjës ambulance, jeton në Jeruzalem, por për shkak të kësaj situate ai ndodhet në periferitë e Gazës duke punuar dhe dhënë kontributin e tij. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. How are you? We are We're good. fine. Let us ask you first, how are you and how are your relatives? Si je ti dhe si janë familjarët e tu? Well, we're doing our best to exist under the circumstances. Ne po bëjmë të mirën për të jetuar në këtë situatë, në këtë kushte. Po vazhdojmë të dalim në këtë situatë. To continue to stay positive throughout these days and keep Jemi helping munduar people and saving lives. të qëndrojmë pozitiv për të kaluar këtë situatë. You are from Jerusalem, so you are living in Jerusalem, but these days you have been working in different cities around and near Gaza. Can you tell us more what is happening in these days in those areas? E pyes se a jeton në Jeruzalem, por këtë ditë është duke punuar në zonat rreth Gazës. Na tregoj çfarë po ndodh në këtë zona periferike. Yeah, so I live in Jerusalem, as you mentioned. On the first day of the horrible attack against the citizens of Israel on October 7th, Puna e tij ka nisur që me datë 7 tetor, ku ka nisur edhe sulmet ndaj Izraelit, ka persona të cilët janë plagosur, persona të cilët janë evakuuar, persona që janë larguar dhe sigurisht vrarë nga sulmet e Hamasit mbi Izrael. Terrible conditions. We saw janë njerëz horrendous në things. kushte të tmerrshme. Absolute savagery that was committed against the civilians. Kemi parë një lloj barbarie, masakre që është kryer ndaj to treat the popullit. wounded, to take them to the hospital, to transport Ne them ju in kemi any way dhënë that ndihmën e was needed. parë, i So kemi as I marrë say, ata to try to save as plagosurit many për t'i lives as dërguar në possible, spital për both të marrë Muslim, ndihmën e Christian, shpejtë dhe për të shëruar. Jewish, any sort of victim or Ne jemi marrë me çfarë do lloj viktime, të çfarë do lloj besimi fetar, thot pandasi, për të ndihmuar, për të dhënë ndihmën e parë, dhe kjo ka qenë misioni ynë, për të qenë aty në krye të detyrës për të ndihmuar me të lënduarit dhe personat të cilët sigurisht kanë pasur nevojë në këtë situatë mjaft tragjike për shkak të sulmeve nga grupi Hamas. Në mënyrë të përmbledhur, munduam edhe të përkthejmë se çfarë po na tregonte vetë So you're Rabi. not like focused right now in one position, in one city. You are just moving around the line. Pra nuk je i fokusuar vetëm në një zonë, je duke lëvizur në zona të ndryshme të Gazës, si pyet Flori. So we're a volunteer service consisting over 7,000 volunteers Ne who are jemi EMTs, paramedics, doctors. 7.000 vullnetar. And as soon as the attack happened, we were sent to various different areas that were Dhe ne, affected. pasi ndodhi Each day sulmi, when we get down south, jemi të njoftuar për të lëvizur në zona të ndryshme. And they assign us to ambulances and they put us based on where there's a need. So whether it's in Ashdod, Ashkelon, Sderot, Këto janë disa nga qytetet të cilat ai është duke përmendur në fakt që janë në zona periferike të Gazës. What the person is, whether they're Jewish, Muslim, Christian,
Our job is to save lives. Ku tregon që ka qenë duke lëvizur në këto zona të ndryshme dhe të Gazës, në rast se më lejoni pak që t'i lexoj edhe qytetet, emrat e qyteteve, ai ka treguar që ka qenë duke lëvizur në qytete si Ashkelon, Sderot, Netivod dhe Ashdod, zona periferike të Gazës, ku është përpjekur të japë ndihmën e parë për të shëruar dhe për të shpëtuar sa më shumë njerëz. But please try to talk a little bit slower in order to translate everything you are saying. Yeah. Because you are too quick. How it is to be a Thank you. volunteer while your country is at war and your family members may not even be safe sometimes? Si është të jesh vullnetar kur vendi është në një moment të rrezikut dhe ndoshta dhe familjarët e tu nuk mund të jenë të sigurt në këto momente? Honestly, it's difficult to imagine a scenario like this. Është e vështirë të I don't menaxhosh think, no një matter how skenar much si we ky. prepared for emergency situations like this, Sado I që don't think përpiqemi anything të could have përgatitemi really prepared për një us for situatë being ready emergjente, for such savagery and such atrocities është committed against civilians. shumë e vështirë të përballësh me këtë lloj masakre që është përballur popullsia jon apo të dëshmosh atë që ka ndodhur. But yeah, it's difficult, but we do our best because we want to help people Është e and our vështirë families know what we signed up sepse for. ne And therefore, duam they're të very ndihmojmë happy njerëz, ndërkohë që dhe to familjarët support tanë us nuk in the kanë një work that we're situatë doing. shumë të mirë. We dropped everything and went as fast as we can to Ne help them to assist them. kemi lënë gjithçka në mënyrë që të jemi në terren për të ndihmuar. You are working on, I think, in larger areas right now. Maybe you are working since in the morning, the whole day. You are working all the day in these areas to save the people, or how it's managed the situation between you, your team? E pyes fillimisht apo punon apo a janë pranë terren në disa zona pak më të zgjeruara se sa ato që përmendi pak më përpara dhe sa i përket orareve të na tregoj pak më shumë se si ja del ta menaxhojnë edhe kohën mes ekipit të tyre. So every day is different. It really depends on the needs of the area. There are Çdo times ditë where, ndryshon, varion në varësi të situatës edhe zonave problematike që kanë nevojë për ne. Nëse ka problem një zonë, ne shkojmë atje. United Natsala is operating a command center which monitors everything that is happening in the area. And as soon as there's a need, as soon as there's a need, they will send us out to those areas. So sometimes it could be small areas, sometimes we're out where the army is, sometimes ndonjëherë është një zonë e vogël, ndonjëherë është një zonë pak më e madhe, thot ai, në gjitha zonat që kanë nevojë për. You have been witnessing a lot of situations during your work. You have been, I believe you have been watching many tragic things that happened in different parts of Gaza. Would you like to maybe share us any history that, any tragic history which you have been witnessing during your work these days? Një histori, a dëshiron ta rrëfesh diçka për cilën e ke parë, e ke dëshmuar vetë me sytë tu se i përket situatës tragjike në vendin ku ke punuar? Yeah, so personally, on the very first day of the war, when we went down, as soon as we entered into the city of Sderot, there was a minibus filled with older people who were on their way to go vacation on the Dead Sea. The terrorists had entered and shot the entire bus up. In the minibus? Almost everybody on board, a minibus, yes. And we arrived at the scene. There was a minibus, basically all the windows shot out. There were about 20 or so patients inside. Për një skenë në Sderot, në qytetin Sderot, që është një zonë periferike afër Gazës, ku ka qenë një minibus në cilin ka qenë plot me njerëz dhe terroristët kanë hyrë brenda për duke gjuajtur, duke shtënë me armë, edhe thotë që dritaret ishin të gjitha të hedhura në tokë, ndërkohë njerëzit ishin të gjithë të plagosur aty. Edhe sigurisht në shtyre kishin ata që kishin humbur jetën. Where the terrorists were holed up for over 20 hours and the Israeli government decided to destroy the building to keep the terrorists from being able to kill more people. And when different police officers were going through the wreckage, some of them fell, got injuries, and we managed to transport them as well. Bodies laying all over the floor. Ai po na tregon pak në fakt rrëfime nga çfarë ka parë edhe tregon që kemi parë një situatë thotë vërtet makabre, kemi parë trupa të njerëzve të cilët ishin të shtrirë në tokë, pasi sigurisht ishin vrarë nga grupi
Hamas, a I thot që janë bllokuar dhe grupi Hamas ka bllokuar disa nga rrugët kryesore në mënyrë që të ketë mundësi të vrasë sa më shumë njerëz. Have you been in the Supernova Festival after the attack? A ke qenë në festivalin e Supernovës pas sulmit? Because as I know, there have been like 3,000 participants in that festival, if I'm correct. Se kanë qenë rreth 3.000 njerëz që kanë marrë pjesë në këtë festival. So I don't know the numbers exactly, because as I mentioned, I'm focused on saving lives. I personally was not in the actual area of the Supernova Festival. I did help treat patients that came from there. But we were set up in a staging area behind, outside of the area where it was supremely dangerous. However, the people that have been there the day after have reported to see untold terrible things. And it's a tragedy. We do our best to save lives. Por njerëzit që kanë qenë aty kanë thënë që ka qenë një situatë e frikshme ajo që ka ndodhur në festival dhe sigurisht ne edhe lutemi që situata të bëhet edhe të shkojë më mirë. Right now, can we ask you something, Rabi? Right now, the situation around the world, like there are people protesting for this war to end. So social media have been like promoting stuff. People are reacting even without maybe knowing what is happening. We are trying to inform people and see one point of view and the other point of view of this situation. There are citizens who maybe are dying, and not maybe are dying, but they are dying. But I want to ask you, Greta, like she asked you about the Supernova party. And that was one of the first shocks that was transmitted on media. So what if, maybe for self-defense thing, any of the Hamas member were injured? Would someone as you, as a volunteer, help that person? Is that hard decision to be made as a first aid? So in reality, just a second to translate the question. When you come to an emergency situation, to really determine just a second to translate the question before. Sure, I don't know. Okay. Flori pyet për shkak të shumë ngjarjeve të cilat në fakt janë transmetuar edhe në rrjetet sociale. Në fakt kryesisht tek Supernova, sepse tek Supernova aty ata kanë hyrë dhe kanë deportuar në territorin izraelit, pra përveç se sulmit me bomba që ka bërë grupi terrorist i Hamasit. Dhe normalisht në këto momente, pavarësisht se ata kanë qenë grupi që kanë sulmuar qytetarët izraelit, kanë vrarë me qindra të tillë, por ndoshta për shkak në një moment edhe të vetëmbrojtje, mundet që t'jetë dëmtuar njëri prej tyre. Ndihma e shpejtë duhet që t'jap ndihmën. Po sa e vështirë është për një vullnetar edhe në kështu lloj rastesh që të marrë një vendim, do t'i ndihmoj apo jo? Ja. Okay, so like I said, when we arrive at an emergency situation, we see people that are injured. We do our best to save them. We don't really see whether they're a terrorist or a civilian or a military person. It's hard for us to see. We're just focusing on injuries. As an organization, we save everybody. We're not the army. We don't determine justice or do anything like that. So that's not our job. Our job is to save lives. Puna jon është për shpëtuar jetët e njerëzve të cilët kanë nevojë në ato momente për ne. Ky është misioni jon për shpëtuar jetën dhe ne bëjmë maksimumin për shpëtuar gjithçka që kanë nevojë për ne në ato momente. Tregon ai. But did you have any information if this scenario that my colleague said happened? A ke informacione se ky skenar që përmendi dhe kolegu im mund të ketë ndodhur? Definitely, we have saved quite a few Hamas members. Kemi shpëtuar disa persona nga grupi Hamasit. But like I said, it's not our Por job sikur se thash, nuk është puna jon we try to save their lives. Për të vendosur se kush duhet të dënuar një farë mënyre, por detyra jon kryesore që të shpëtojmë këdo që ka nevojë për ne në një situatë të tillë. Ishte bukur, më pas kemi pritur policinë, thotë Rabi, për të dhe ata kanë bërë detyrën e tyre, pra gjithë secili ka bërë detyrën e tyre. That was a good message. Thank you very much, Rabi. So right now you are in field, like giving the first aid, but how is the situation around
the areas that you are like supervising? Is it very delicate? Is it right now much more because the numbers are very high? Si është situata në terren, sepse ti je duke mbuluar, duke lëvizur disa zona, situata është vazhdon të jetë delikate, se po shohim edhe numrin e lartë të njerëzve të cilët janë lënduar dhe kanë humbur jetën. So United Natsala has set up from the first days of the war a command center down south. We have over 20 ambulances, both regular and paramedic ambulances ready to roll. Ai thotë që në zonat cilat ai është duke punuar, që janë zonat periferike afër Gazës, ka çdo ditë thotë njoftime dhe nevojë për të shkuar një ambulancë, por dhe grupi i mjekëve apo atyre që japin ndihmën e shpejt, njerëzit janë duke bërë maksimumin thotë, por sërish ka njerëz të cilët janë të dëmtuar, të lënduar në aspektin fizik, dhe këta po bëjnë maksimumin që t'jenë aty në vendngjarje për t'i ndihmuar. But are you helping them also with water, with clothes, with food maybe? Because we don't know. We have been talking about the Gaza Strip, and we know that there is a lack of electricity in that area, but in the areas that are closer to Gaza, is there any need for food, for water, for clothes, beside your help as an ambulance? E pyes për zonat përreth Gazës, sepse e dim që në Gaza ka pasur probleme me elektriciteti. Po në këto zona përreth, a kanë pasur nevojë për ujë, për rroba, për ushqim? A kanë mungesë të tyre? So I can't comment about what's going on in Gaza because I don't know what's going on in Gaza. Nuk e di se çfarë po ndodh në Gaza. In the areas around Gaza that you are covering. Around Gaza, inside Israeli territory, there's thankfully running water and electricity. Ka ujë thotë edhe elektricitet në zonat rreth e rrotull Gazës, për Gaza brenda nuk e di. But food maybe because there are hundreds of volunteers all over the country who are preparing food for the soldiers, for ka the first responders. Shumë vullnetarë të cilët të ndodhen në gjithë territorin, duke ndihmuar njerëzit edhe ushtarët edhe duke I udhënë ushqime, sigurisht gjërat të cilat ata kanë nevojë. I made this question because when we had some interviews some days ago, citizens who are living in the areas, for example, in Sderot, they told us that they go to the supermarket once in a day because the supermarkets are open only 3 hours a day, some days ago. I don't know the situation right now. E pyes sepse para disa ditësh kemi pasur një intervistë ku njerëzit shkonin në supermarket vetëm një herë në ditë ose përpiqen ta shmangnin ndoshta edhe këtë sepse ishte vetëm 3 orë I hapur supermarketit. Vazhdon kjo situatë edhe tani dhe I thotë që po, vazhdon që supermarketet janë të hapur vetëm 3 orë në ditë. So that is still true because there are people that, because of the constant red alerts and rocket fire that is being shot into Sderot, that people are still under the home command instructions. Her pas hershme njerëzit kanë ndjekur instruksionet për të ndenjur në ambiente të sigurta. Por dhe shumë njerëz cilët kanë qenë në zona të rrezikshme janë evakuuar dhe janë larguar nga këto zona. Okay. Can we ask you, there is no deadline on a war situation, like we never know when it will end. Let's hope it will end very soon, but are you prepared to work, like to be a volunteer as much as you can? Are you thinking maybe to leave your country and go somewhere else with your family members? Ne nuk e dim se sa do zjas lufta, ke menduar që do punosh me këto orare të zgjatura edhe në vazhdim, apo ke menduar të largohesh bashkë me familjarët e tu jashtë vendit? So the answer is that I am prepared to do whatever I can to do to volunteer. Skenari im është të bëj maksimumin që të bëj punë vullnetare sa mundem. This is our homeland, this is where we live, and we're proud to be a part of the Israeli people. And we're a resilient bunch, and the country is united and ready to do what we can. I can only speak for myself, but I think that my fellow volunteers would agree with the same sentiment that we will do what we can as best as we can. Vullnetarët sigurisht bëjnë punën e tyre, thot ai, ka dhe shumë njerëz të cilët janë pjesë e këtij ekipi dhe bëjnë maksimumin e tyre. Sigurisht ka pasur edhe persona të cilët janë evakuuar, sikurse përmendi edhe pak më përpara, për t'u larguar nga kjo situatë e vështirë dhe zona të rrezikshme të cilat janë rreth e rrotull Gazës po ashtu. Mirë, can I ask you about what happened in the hospital that was in Gaza? It was an attack and 500 people died in that hospital.
What are the updates about the situation? What happened? Çfarë ndodhi me rastin e spitalit në Gaza? Ka ndëruar jetë 500 persona, ka pasur shumë aludime për ngjarjen, ka pasur një situatë shumë e vështirë, but also was the same situation yesterday within another hospital. Can you tell us more information about what happened? Do na tregosh pak më shumë informacion se çfarë ndodhi? So I can't really speak for what happens in Gaza. As I mentioned, I'm not part of the army. I'm just a volunteer EMT. To give us more information about the news in Israel. Yeah. The news in Israel is that the army has announced that due to their intelligence, they found that the rocket that landed in the hospital in Gaza was actually shot by the Islamic Jihad terrorists. Është që po flet për spitalin i cili kanë ndërruar jetë, janë vrarë 500 persona që është hedhur në fakt nga forcat e Hamasit. I'm here to focus on saving lives within anybody that's in the area that I can save lives. The atrocities that we witnessed in Israel have rivaled that of what we saw at the Holocaust. It is absolutely terrifying to think that our enemies want to destroy babies and behead them and burn them and rape and kidnap civilians for no reason, civilians which are war crimes. Se çfarë ka ndodhur, persona janë vrarë, janë përdhunuar, janë rrëmbyer, janë mbajtur peng. We try to focus on the positive of trying to save as many lives as possible. Po tregon, por nga këndvështrimi ynë thot, ajo që ne mund të tregojmë është puna jonë e përditshme si pjesë e ambulancës për të shpëtuar sa më shumë njerëz që është e mundur. Thank you, Rabbi. Thank you very much for being with us in the morning. Thank you, Rabbi. And let's hope everything will end soon. This war will end soon. We hope so. Let's hope for peace. Let's hope for peace. Thank you very much for the interview. That's right.